Ne do të shkojmë tani në Shkodër, ndërmarrja e shërbimeve publike në këtë bashki ka nisur punën për zbukurimin e qytetit, prioritet janë dy pedonalet e qytetit dhe zona muzeale e Gjuadolit. Krahas tyre zbukurimet do të vijojnë edhe në akset kryesore të qytetit, por edhe në rreth rrotullimet kryesore. Do të shkojmë njëherë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren tonë Merisa Gjoni, e cila do të na informojë se si po realizohet ky proces. Mirëmëngjes Merisa, duket se kanë ardhur në Shkodër më herët festat këtë vit apo jo? Mëngjesi në Shkodër është vërtet në fakt, pavarësisht faktit që sot në mëngjes jemi zgjuar me kushte jo përshtatshme atmosferike, nëse referohemi edhe pjesës së dekorit në qytet dhe punës në cilën po bëjnë ndërmarrje e shërbimeve publike tashmë prej 3 ditësh, por ne ka nisur në pedonalen kryesore të qytetit, në pedonalen Koli Dromeno, e cila tashmë ka nisur që të zbukurohet dekori do të përfundojë brenda pak ditësh. Ndërkohë që më pas puna do të vijojë edhe në pedonalen e dytë të Shkodrës, po ashtu edhe në zonën muzeale të Gjuadolit, aty ku këtë vit rrisi është edhe pjesa e ndriçimit e cila ka përfunduar disa javë më parë, ndriçim në formë në varr, gjë e cila i përshtatet jo vetëm formave karakteristike të banesave aty, bizneseve, por nga ana tjetër edhe vetë zonës muzeale, në të cilën ajo është dhe që frekuentohet përgjatë gjithë vitit, e po ashtu do të shtrihet në akset kryesore, flasim këtu për rrugën në drejtim të hyrjes së qytetit të Shkodrës, e cila nis që nga rreth rrotullimit në hyrje dhe deri në pjesën e zonës së Rusit, e cila është më pas në dalje të qytetit të Shkodrës që lidh me zonën e Hanit të Hotit, pra me rrugën e Hanit të Hotit. Kështu që do të jetë një dekor i shtrirur gjeografikisht, jo vetëm në pedonalet kryesore, aty ku edhe frekuentimi, por nga ana tjetër edhe aktivitetet do të jenë më të larta, por edhe në rrugë të tjera në mënyrë që atmosfera festive dhe dekori i fundvitit të përfshijë të gjithë qytetarët e bashkisë së Shkodrës. Për para se të shkojmë tek festat e fund vitit, kemi edhe festat kombëtare, festën e pavarësisë dhe çlirimit në fund të muajit nëntor. Si pritet t'jenë në Shkodër, çfarë aktivitetesh parashikohet që të mbahen atje, sa interes ka patur referuar atyre që thonë tur operatorët apo edhe administratorët e njësive akomoduese për të kaluar këto festa në Shkodër? Është vërtet, pas pak ditësh kemi edhe festat e fundvitit, 28 dhe 29 nëntori, aty ku në fakt vazhdimisht ka aktivitetet shumë, ato nisin që herët, për të mosën që në këtë periudhë kryesisht në shkolla, janë shkollat e qytetit të Shkodrës, por edhe njësive administrative, ato cilët të themi kanë programe të detajuara në kuadër të festave kombëtare, më pas aktivitetet për cilën edhe për gjatë pedonales së qytetit të Shkodrës. Po ashtu janë përgatitur një sër aktivitetesh të cilët përfshin aktivitete kulturore në bibliotekat e qytetit, si në bibliotekën Marin Berleti, ashtu edhe në atë universitare, po ashtu edhe sa i takon pjesës e ekspozitave apo aktiviteteve të tjera. Pritet që të ketë, le të themi, një lloj gjallërie sa i takon javës së ardhshme, e cila do të nisë edhe me aktivitete të shtuara në kuadër të festave kombëtare. Muzet po ashtu, muzeu historik, por dhe ai dëshmisë kujtesës kanë përgatitur një sër, le të themi, ditësh caktuara aktivitete dedikuar pikërisht edhe figurave kryesore historike në vendin tonë. E po ashtu, siç tashmë mbetet edhe një lloj tradite të shumtë, gjithmonë referuar edhe nga kushtet atmosferike, janë ato cilët i drejton edhe pikave karakteristike qytetit apo edhe pjesës Kalasë Rozafës, kështu që pritet që të ketë edhe një lloj shtimi të frekuentimit, jo vetëm të vizitorëve vendas, por edhe atyre rajonal përgjatë festave të fundvitit edhe në qytetin e Shkodrës, pavarësisht se patjetër që në datat 28 apo 29 një lloj simboli mbetet qyteti Vlorës, ndoshta le të themi është ai qyteti karakteristik i cili tërheq më shumë gjatë këtyre ditëve edhe vizitor, por edhe qytete tjera përfshirë këtu edhe Shkodrën, mendohet që të kenë një shtim të fluksit të frekuentimit. Falenderoj Merisa për gjitha informacionet që përcojnë në RTS 24. Do të zhvendosemi në Kukës, do të flasim në fakt për këtë periudhë vjeshte që shpesh shoqërohet edhe me virozat na pret atje. Gazetarja jonë Besiana Gërmizi, mirëmëngjes Besiana. Mirëmëngjes nga Kukësi, Albana.
Si paraqitet situata sa i përket virozave apo gripit stinor në qarkun e Kuksit? Realisht jemi në një periudhë ku pjesa e virozave është në masë, sidomos të grupmoshat më të rritura ose moshat e treta, e po ashtu edhe mosha pediatrike. Janë disa faktorë, fakti që jemi në vjeshtë edhe ka ato virozat e veta i sjellë me vete, por edhe le të themi kështu kushtet e modit që kanë ndikuar, e sidomos prania e mjegullës që ka qenë thuajse shoqëruesja e çdo mëngjesi, sidomos në ato orët kur fëmijët, qoftë kopshteve apo edhe të shkollave, sidomos të ciklit fillor, i dërgojnë në shkolla dhe patjetër që ka ndikim edhe në shëndet, të paktën janë këto përgjigjet e mjekëve që japin edhe për këtë incidencë të lartë që është e pranishme, le të themi, pjesa e virozave, si në urgjencën e të rriturve në Spitalin Rajonal të Kuksit, ashtu edhe në urgjencën pediatrike, po ashtu nga një monitorim që kemi bërë në qendra shëndetësore sa i përket fshatrave, gjithashtu ka raste të shumta dhe të shtuara që shkojnë për tu vizituar, kontrolluar pikërisht për shkak të virozave, ku duket se edhe tensioni arterial në këtë rast ka patur ndikim tek grupmoshat e treta, pikërisht për shkak të gripit, për shkak të virozave, të paktën sipas përgjigjeve që ne kemi marrë. Të paktën në 24 orë para 100 deri në 120 persona, flasim vetëm për Spitalin Rajonal të Kuksit në të dy urgjencat, si tek ajo e të rriturve edhe tek ajo e fëmijëve. Vaksinimit antigrip në të gjithë vendin, si ka ecur ky proces në Kukës? A ka patur interes për të vaksinuar? Ka njësur për disa javësh edhe në Kukës pjesa e vaksinimit antigrip, së nësë grupëshën e treta, pa tjetër që kanë më tepër interes, qoftë në qendra shëndetësore në qytet në Kukës, por edhe në qendra shëndetësore në fshatra, duket se interesi është më i lartë në fshatra për kryerjen e kësaj vaksine, vetëm para pak ditësh ne kemi qënë në njësinë administrative Bushtritës, Kalisë, dhe ishin të shumë të banorët në fakt që ne edhe i hasëm të kësa bënin vaksinën dhe tregonin interes, për edhe si pas buzave të bardha, dheri në 100 persona dheri aktuali shëflasin, kishin arritur që të bënin vaksinën anti-grip, dhe kjo është, le themi, një shifër e konsiderueshme. Duket se interesi është i mjaftueshëm, konsiderueshëm për bërën e kësaj vaksinës, si shtam për grup moshat më të rritura ose moshat e treta, duke marrë për bazë dhe vitet e shkuara që realisht kanë patur interes për bërjen e vaksinës. Duket se interesi është shtuar sidomos pas vitit, le të themi, që ishte edhe Covidi, sa i përket vaksinave antigrip, për çmangur ose për të ulur në këtë rast shenjat gripale që shfaqen. Qendrat shëndetësore në fshatra, Besiana, a kanë kontingjent të mjaftueshëm vaksinash, por edhe medikamentash? Ajo qëfar ne kemi konstatuar, duket se flasim për një situatë, le temi kështu të mjaftueshme për përballimin, le temi kështu të dimrit, pa tjetër për sa i përket medikamenteve, por edhe pjesës e vaksinave, dhe si pas asaj qëfar kemi kuptuar edhe marrës informacion nga Drejtoria e Kujdesit Shëndetësor në Kukës, ata përgjigjen që kanë furnizuar të gjitha njësit administrative dhe përkatësisht qendrat shëndetësore në këtë rast, jo vetëm për këtë periudhë që mbetemi ende në vjeshtë ku ende rrugët janë të hapura dhe nuk ka problematika, por pa tjetër që është dimri ai që vështirëson shumë më shumë edhe pjesën e qendrave shëndetësore dhe masat duhen marrë në kohë. Pak në ajo faza e parë e furnizimit me medikamente dhe vaksina, duket se është kryer deri aktualisht që flasim, kur jemi edhe në prag të këtij sezoni që ne flasim, që është dimri. Falenderoj, Besiana, për gjitha informacionet që përcohen në RTS 24. Do të zhvendosemi në Korçë, do të flasim për bonusin e bebeve, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente me gazetarin ton Mikel Qirjaj. Mirëmëngjes, Mikel. Në Korçë është përndar pashtu bonusi i bebeve. Sa familje kanë qenë përfituese për këtë vit dhe si ka ndikuar ky bonus?
Mirëmëngjes, ju përshëndes nga Korça. Flasim për bonusin e bebeve, një bonus që ka filluar zbatimin e tij që prej 1 janarit të vitit 2019. Tashmë dihet se çfarë përmban ai në vetvete. Në të vërtetë, gjatë këtij viti, në tetor të këtij viti janë kryer disa ndryshime, nëpërmjet të cilave është përcaktuar që bonusi i bebit përfitohet vetëm nga familjet që jetojnë e kontribuojnë në Shqipëri. Gjatë këtij viti kanë qenë 665 nëna që kanë lindur në shtëpinë e lindjes qytetit të Korçës, që kanë përfituar bonusin e bebes. Kujtojmë, për fëmijën e parë bonusi është 40.000 lekë, për lindjen e fëmijës së dytë është 80.000 lekë dhe për lindjen e fëmijës së tretë është 120.000 lekë. Ajo që vlen theksohet është që pjesa më e madhe e të gjithë nënave që kanë përfituar të bonus janë të kënaqura me vlerën, si në rastin e fëmijës së parë, fëmijës së dytë apo të tretë, ndërkohë që ka edhe nga ata që mendojnë që ky bonus vlen të jetë pak më i lartë. Kjo duke marrë parasysh se çfarë synon ai, pra të mbulojë një pjesë të shpenzimeve që të gjitha nënat që kanë provuar apo familjet që kanë provuar janë shpenzime të konsiderueshme që shoqërojnë gjithë shtatzanin deri në çastin e finalizimit të saj me lindjen dhe sjelljen në jetë të bebes së vogël. Pra ata mendojnë se këto shpenzime janë më të mëdha dhe vlen që ky bonus të jetë edhe më i madh. 665 nëna, siç e thash, janë ato që gjatë këtij viti kanë arritur të përfitojnë bonusin e bebes. A jepet në kohë ky bonus, Mikele, dhe si është procedura, është e thjeshtë? Patjetër, procedura është shumë e thjeshtë, çeku lëshohet që në çastin kur kryhet lindja në shtëpinë e lindjes së qytetit të Korçës dhe më pas nënat apo familjet që përfitojnë këtë bonus mund ta tërheqin atë drejt për së drejti në bankë. Pra është një procedurë shumë e thjeshtë, zinxhiri i saj është shumë i shkurtër, nga marrja në dorë e çekut deri tek finalizimi në marrjen e vlerës në varësi të asaj që është përcaktuar, pra kemi tre kategori bonus që unë bëra të ditur në bankë. Pra është një procedurë shumë e thjeshtë, nuk ka patur mangësi në mënyrën se si është aplikuar ajo deri tani që prej 1 janari të vitit 2019. Pra gjithçka ka rjedhur normalisht. Faleminderit Mikel, do të zhvendosemi në Vlorë, ku do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin tonë Afrovita Hysaj. Vlora do të mirëpres këtë nëntor festat të ndryshe vizitorët në hyrje të rrugës nacionale Vlora Dhim. Të gjithë do të kenë mundësi të shohin portretet e 40 firmtarëve, pavarësisht të cilët janë pikturuar nga piktori Bledar Çakalli, i mbështetur nga tifozët kuqezi. Na informon më shumë për këtë nismë Afrovita. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më shëgjë. Atëre, sigurisht për fare të kalojmë të tema e motit për të cilën, në fakt, të rushtë nga familje duket, Vlora, duket se ka disa vështirësi apo problematika që parashikojnë. Për orët ndim, flasim fillimisht për sigurisht në pavarësim. Tema e festave të pavarësis, edhe së vitë, kryeqendër së të Vlorës, me idezë në organizimet. Këta herë është të piktori Bledar Çakalli, i cili ka vendosur që në një distancë në rreth 200 metra gjatësi lineare në zonën e Jonufrës, ndryshe rruga nacionale Vlorë Radhim, të mund të portretizojnë në një hapsirë relativisht të madhe të gjithë firmëtarët e pavarësisë. Janë 20 firmëtarët e pavarësisë, ata të cilët do të portretizojnë pra në murin ndarës të rrugës të Jonufrës, dhe ku sigurisht mundësia është edhe për të njohur. Një problem në fakt, jo pak i masë është ai i mungesë si njohjes të firmëtarëve, dhe duke se një prej shëllimeve që vetë piktori dhe ideatori i kësaj murale e ka pasur, sigurisht të njohim të cilët janë firmëtarët e pavarësisë. Ndërkohë që pikturat kanë nisur prej disa ditësh të hidhen në mur, pritet që të përfundojmë, megjithatë është një të paktën në 28-29 nëntorin, nuk është ky afati që vetë piktori vendos për portretizimin e të 40 firmëtarëve. Pasi sigurisht është një punë e cila kërkon kohë dhe vendosja e të 40 portreteve sigurisht mbetet e vështirë. Është një atraksion i vetëm turistik, por mbi të gjitha historik për të gjitha ata të cilët do të kalojnë. Afrovita, nuk e di nëse më dëgjon. Pra, jemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren ton Afrovita Hysaj, e cila po na informon sa i përket një nisme mjaft interesante, siç është portretizimi 40
firmëtarve të pavarësisë po realizohet nga piktori Bledar Çakalli. Do të jemi sërish me afro vitën, sepse do të flasim edhe për motin në Vlorë, pasi pritet që të ketë vështirësi atje për shkak të rreshjeve të shumta. Do të kalojmë për momentin në Elbasan, atje ku na pret Enes Molla për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirëmëngjes, Enes. Mirëmëngjes, Enes. Lidhje Elbasanit, në fakt rrisit e dendra të shiut kanë bërë që më njësë të kemë pas vështirësi për të gjetur vendin e transmetimit për të bërë një lidhje direkte nga rrethësh 24. Duhet të themi që në teatrin Skampa të Elbasanit është vendosur shfaqja Zbulimi me dy aktorë të mrekullueshëm si Sersano Rapi dhe Eriona Keka, bashkëshorët në jetë, por gjithashtu duajtën dhe një pjesë te për të nësishme cila fliste për divorci në familje dhe ishte një temë aktuale cila është duke e kapur dhe qiftet e reja ku do në është një temë cila është duke përfolur. Duhet të themi që prakë për publikun e Elbasanit e kene një ndër një ditës në më të një të ndyshme pasi kanë shkuar në teatrin Skampa duke e ndjekur shfaqjen dhe kanë fituar përveç se emocionit të fota, por gjithashtu kanë fituar dhe mesajët të për të zyra të zënën nga aktorët të cilët të tregoni që familia është baza e gjithka e dhe duhet të vendosën dhe gjithka. Një ministre dhe një skenaris i sukseshëm e gjeni vetën e tyre një gjithë të lëvjëriteve të poshtatisëve të markesën duke me nduar që divorci do t'ishte zgjedhja më e dur dhe ata të shionin jetët e tyre, por me njëherë pasi ata u divorcuan, pa që nuk mund të jetoshin dot, për njërin tjetrin dhe ndonë se donin të rregonin, u afruan akoma dhe më shumë duke u bashkuar sërish. Kjo ishte thelbi i faqes së dhënë Zbulimi në teatrin Skampa të Elbasanit, ndërsa duhet të themi që në teatrin Skampa kemi pasur një prodhimtari të lartë kërësisht veprave artistike të cilat janë duke u zhvilluar gjatë muajit nga shtatori dhe deri në nëntor, ndërsa pritet që të vazhdojë sërish deri në fund vit, duke sjellur faqe të ndryshme premierë për publikun e qytetit të Elbasanit. Duhet të themi gjithashtu se një zhvillim të tillë ka marrë dhe teatri i kukullave në qytetin e Elbasanit, të cilët çdo fundjavë janë duke dhënë shfaqje të ndryshme me edukative për fëmijë të cilët dëshirojnë që të shikojnë shfaqje të ndryshme në teatrin Skampa, kryesisht është teatri i kukullave. Nga ana tjetër duhet të themi që dhe qendra rinore kulturore në qytetin e Elbasanit ka pasur një prodhimtari të lartë sa i takon të rinjve të cilët duan që të marrin pjesë në aktivitetet të ndryshme, kërkim, këndim, recitim, duke mundësuar këtyrve të vegjelve një mundësi për të ardhmen që ata të prekin skena akoma më të mëdha të teatri Skampa apo dhe të skena e qendrës rinore në Elbasan. Duhet të themi që dhe për vetë regjizorët dhe skenaristët në qytetin e Elbasanit kemi pasur një rritje të talentëve të ri, kemi talente të ri të cilët janë ende të vegjël por dëshirojnë shumë që të rritën nga ana profesionale dhe të tekin skena të mëdhaja botërore. Do të themi që kemi një nxitje dhe nga vetë profesorët të cilët janë në shkollat e muzikës në qytetin e Elbasanit, por nga ana tjetër edhe nga qendrat e ndryshme, siç e thash tek qendrat rinore, të cilët nxisin ta fëmijë, të cilët i shikojnë që kanë një talent, duke i bërë që ata të ecin akoma dhe më shumë, të të ecin më përpara. Duhet të themi që jeta artistike në qytetin e Elbasanit ka pasur një zhvillim më të mirë se sa duke krahasuar vitet më parë. Kemi dhe në teatrin Skampa më së shumti janë vendosur dhe koncertet me këngë popullore, profesionale tradicionale të qytetit të Elbasanit, por duke mos harruar dhe në qarqe të tjera siç është zona
zona e Frenjasit, këngët e zonës Peqinit, por dhe të Ligazit. Nes për këtë lidhjet e drejtë për drejtë, do të vazhdojmë të mbetemi tek e njëjta temë, do të flasim për teatrin, konkretisht për festivalin e teatrove Apollon që po mbahet në Fier, na informon më në detaj Laureta Roshi nga Fieri. Në këtë lidhje të drejtë për drejtë, ka qenë nata e katërt e festivalit, si është pritur nga publiku, Laureta? Pak mirë mëngjes, nga Fieri është një mot i brendur edhe me pak pika të ralla shiu që herë vjen herë ndalen. Tradicia është në këtë mëngjes dhe unë të shtoj emocionet që publiku mori nga komedia romantike, lirike, Zbulimi. Salcano Rapi dhe Jona Kakeli ishin mbrëmë në Fier duke shënuar një tjetër pikulmore në shfaqet e festivalit aktrimit Apollon në Fier. Kënaqësi është që Salcano Rapi vjen në këtë profil të kësaj komedie bashkë me bashkëshorten. Vinë si dy profesionistë dhe si dy aktorë të mirë kulturuar, qoftë edhe me periudën kohore kur zhvillohen ngjarjet, edhe me interpretimin e tyre, që është një interpretim fantastik që ka qenë mbrëmë në sallën e Fierit. Dhe duke që problematika e komunikimit me shqipteve shqiptare, rierdhi edhe në këtë komedit John McCain, me kënaqësin që Salcano Rapi dhe Jona Kakeli të përcillnin me humor apo edhe me pak shpoti atë që ndodh midis shifteve shqiptare në prag divorci apo pas divorcit. Ajo që ishte kënaqësi ishte se minut pas minute ky çift që po bënte zgjedhje të dyta dhe ishte bashortja, madje kishte ftuar bashortin për vajzën e tyre të përbashkët në dasmën e saj të dytë, për martesën e dytë, do të shohim që duke u përballur në një shtëpi të përbashkët pushimi për të marrë sendet e tyre, ata do të bëjnë një historik të marrëdhënies së tyre bashkëtorë dhe ndërhyrjet e Probenca, aktores Probenca Bezati në rolin e vajzës së tyre do të jenë edhe një stimulim për të rikthyer tek gjërat e mira që kishin dhe që pan se divorci mes tyre nuk ishte patur arsye, ishte thjesht mungesa e komunikimit, ishte thjesht situatat e shtirura apo të sajuara për të manipuluar një marrëdhënie në formën e hakmarrjes në konfliktin mes shiftit. Interesante është që Jona Kakeli dhe Salcano Rapi vinë në këtë komedi lirike romantike. Laureta, kemi arritur në fund të këtij minutazhit. Falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Fier. Do të kalojmë tani në një hapësirë të shkurtër publicitare. Rikthehemi sërish me lajmet e orës 9.